Tashmë po bën rreth 5 muaj që shtëpia e Kadares është hapur dhe interesi i vizitorëve vjen në rritje nga dita në ditë. Duhet thënë që kemi pas vizitorë të shumë pothuajse nga të gjitha vendet e botës, më tepër europian, por dhe nga Amerika dhe nga Japonia e largët kemi pasur vizitorë. Ata ngelen mjaft të impresionuar nga gjithçka shohin këtu dhe janë mjaft kurioz të dinë diçka mbi jetën e shkrimtarit. Si ka jetuar ai, veprën e tyre e tij ata e njohin mirë dhe tani duan të dinë diçka më tepër për jetën e kaluar të tij, të familjes së tij, prej ardhjen dhe gjithçka që ka bërë ai në këtë shtëpi, domethënë. Atyre sa futen poshtë, vetëm fakti që këtu ka lindur shkrimtari dhe shritur, është mjaft impresionues për ata, pastaj duke parë me radhë gjitha ambientet e shtëpisë, gjithçka atyre ju duket interesante, që tek sistemi i furnizimit me ujë të shtëpisë, që është një fakt mjaft interesant, që tek dhoma e fshehtë, që tek qilari, që janë disa gjëra që atyre ju duken të çuditshme, sepse nuk i kanë parë në vendet e tyre. Dhe fakti që shkrimtari ka jetuar në këtë mënyrë është mjaft interesant për ta. Saktësisht nuk mund të flasim, po jemi diku tek rreth 3500-3700 vizitorë që nga dita që është hapur kjo shtëpi. Kemi vizitorë të shumë dhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë. Tani gjithmonë ka dhe më mirë, po jemi të kënaqur me këtë fillim. Ka akoma punë për të bërë, po si fillim jemi të kënaqur. Të dhe institucionet e shpa